11 kryetar gjykatash që kanë mbaruar mandati kanë depozituar kërkesat e tyre në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, ku shprehin interesin për të vijuar sërish në këtë detyrë. Sipas shkresës, bëhet e ditur se 11 gjyqtarëve u kanë mbaruar mandati, ndërsa 11 prej kryetarëve të tjerë u përfundon në 6-mujorin e dytë. Ndonse KLD nuk ka kompetencë që të kryejë zëvendësime, ajo po shqyrton delegimin e mandateve për gjyqtarët. Kjo për faktin se ende nuk është krijuar institucioni i KLD-s, çka ka futur edhe gjykatat në ngërç. Sipas Këshillit të Lartë të Drejtësisë, në situatë normale është vetëm gjykata e krimeve të rënda, kryetari së cilës zgjidhet vetëm pasi gjykata të kthehet në strukturën e posaçme antikorrupsion.